emision mbështetet nga Petrol Company. Shikosi dëruar përshëndetje, jemi këtu në malet e Rrugovës, pikrisht në fshatin Shkrel, ku pak muaj më parë ka përfunduar investimet familja Belushi, ku ka ndërtuar një hotel jashtëzakonisht të madh me vlerë multimilionshe. Vëllezërit Belushi, të cilët me vite të tëra kanë operuar në shtetin Austrisë, kanë vendosur vite më parë që të kthehen në Kosovë dhe të bëjnë një prej investimeve më të mira në këtë rajon dhe jo vetëm. Ata kanë ndërtuar këtu në Shkrel një hotel me 5 yje, i cili është shembull se si duhet jetë një hotel pikrisht me 5 yje dhe të cilit nuk i mungon asgjë. E mira është pamja cilën ka ky hotel dhe normalisht vendimi i jashtëzakonshëm i tyre për të ardhur të investuar në Kosovë. Bashkë për minutat në vazhdim do të shohim çfarë kanë punuar ata në kaluarën, si vendosen që të vinë në Kosovë dhe normalisht do të shohim edhe ambientin jashtëzakonisht bukur të këti hoteli. Dhe shkojmë bashkë një nga një të shkojmë. Shkojmë brenda. Përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se erdhë. Mirë se gjetëm. Si jeni? Mirë fanderit. Përshëndetje. Lavë. Me gjitë, lavë ma jeni. Përshëndetje. A jeni mirë? Mirë fanderit. Si ka lutë jo? Mirë. A mu e erdhë? Mirë. Mirë si këni ardhë. Falimderit, një objekti mrekullueshëm. Falimderit që na keni pritë. Na duhet me moni shembul se si tre vlëzër nga Grëbeti kanë ardhë për të investu në Kosovë, po dëshërëm me që një mesaj të gjithë Kosovarët edhe institucionet normalisht që ka njerës të kanë punuar dhe tuar me vite tëra në diaspor dhe kanë vendosë që pjesën tjetër tjetës investimin. Dëtërim e kina, dëtërim me moral, se thëjnë, me investu në vend tonin, jo mi që parës në për vendet tjera. Ok, shumë se qëfar keni bërë këtë? Kjo është një pamje fantastike nga njëra për dhomave të hotelit këtu ku kemi ardhur në Shkrel. Do të bëjmë një intervistë me vëllezërit Belushi. Normalisht ush i prezantuam edhe në fillim për të parë ecurinë e biznesit të në rrëfimin e tyre të jetës nga Kosova në Austri dhe kthimin e tyre në Kosovë. Vëllezërlak, faleminderit që na keni prit. Mirë se keni ardhur, faleminderit për juve. Mirë se kemi gjetë na, qysh e thash edhe në fillim, kemi vendosë me botë disa emisione, të cilat janë një farë udhërëfimi i atyre se si duhet me botë biznes, dhe njerëzë cilët punojnë dhe angazhohen, normalisht që jetojnë edhe mirë, edhe kanë biznes mirë, i kanë gjithat mirët, për i kanë nga puna e vetë që kanë bërë. Por ajo është më kërësoj, është se ju një rast ndryshe, keni qenë me biznes në Austri, dhe keni vendosë me u këthuj në Kosovë. A në të regon, penisëm Ramon me juve. Që shkut në Austri, pëse shkut në Austri? Dhe më thonë përnisim këtë rëfimin për pikës dhera. Ne kemi dalë në vlazet, dhe më thonë para 40 viteve, ishim 3, shkake pëse dolim ishën kushtet ekonomike, në atë ku ishë edhe shumë më vështirë qësa sët, edhe ja në ashtyri mas pari që të shkojmë në diaspor, tjetojmë atje në Austri që 40 vite, mas 40 vite veç linda jo ideja dhe jo dëshiras që këthesh në vend tonin, që t'investosh në vend tonin, për dy arsye. Mas pari është që fëmin ton, që t'i lidhi me vendin ton, se realisht ka lindë në Austri dhe gradualisht fillon ajo farshkapja dhe nga vendi vetë. Edhe ajo në realisht ne, si shqiptarë, mund t'na kushtoj shumë një tonën. Se dityra jo në është që na të shikojmë për arsit tonë që ka më bo, se jo për vete, se na për vete dhe më thonë na veç i kemi lodurët. I kemi lodurët. E dyta është se i kemi detyrim moral, gjdo shqiptar që jeton në shtetet përëndimi, pa marë parasysh në cilën vend përëndimit, që një piesë ose krejt ose qka do që ka pënu e ka vepru e dhe ka shparit në diaspor, që të këthejhem të investojmë në vend tonin që vend i unë të jetës për para.
Amu, 40 vjet janë shumë ku me kalu në diaspor, edhe është një farë shputi ku gjë e madhe prej realitetit Kosovës. Po shumë e madhe, realisht kur jetojsh 40 vite, shumica veç qkapen pi venit tyne. Edhe kryo një jet atje. Po na, e ato bindja patriotike dhe fjallët e prindve, edhe babse, tonve që pelojnë venin tonë dhe po hupim po në diaspor, ajo na ka shty që na të kthejhem edhe thmin tonë. Realisht na nuk imi kthy për ta na jetë këto. Normal. Më investu, po na jetën prap firmat e biznisit i kena në Austri. Po qka është kryqësorja, kur kush venin tonë nuk mundu me në ndërtu, që se na nuk thejem ndërtojmë vetë. Kur shdo që vjen tjerë nga diaspora, për shumë si kena Austriak, Amerikan ose tjerë, vinë marrin edhe prap pare të rheken në vene tyne. Na shqiptarë, për shumë që jetojmë në diaspor, na kthehem, investojmë, po paren, pasunin, e lojmë në vend tonin, që ka shumë rëndësi, ma shumë që se marrë investitor të shteteve jo shqiptare që janë. Po që kemi po, për shumë, një pjesë të diasporës, investimet kryesisht i bojnë patën shmëri. Dhe thonë, veshe bleni banesë që të sot për të jetua, dhe këtë investimet të tyre prafërsisht kanë qenë, me thonë, në këtë pikë. Ju keni bojnë diçka krejt ndryshë për i pjesës tjetër. Edhe jo e ka të farë pjesën pozitive, pa, që e ka një vend edhe dëshirë ku më këthyje ka shpinë e vetë, por realiteti është që saj përket zhvillimit shtetit, zhvillimit bugjetit, nuk ka që i ndimon shtetit, ajo farë pjesë qatë shumë, sa ajo që ti vjen e investon në vend tonin. Sa ka qenë me vlaun tjetër, të bisedojmë edhe një pjesën tjetër, se keni mendoj sa është një mosh pak më ndryshe me u këthy në Kosovë me kontributu, nuk u konë as pak i leti, një mësu për një kod gjatë me përnu ndryshe në shtetin Austriak, me thonë me një vendit cilë është, me thonë kështë një farë boshti i civilizimit. So ka qenë e vështirë për juve dhe ta që dhe bizneset e tjera vazhdojnë t'ju e të me qenë në Austri? Na do më thonë që 20 vjetë edhe pse imi dalin në Austri, menjen edhe dëshirën e kemë posë gjithmonë më këthujnë vendin tonë, më kontribu për atë dhe tonin. Kemë punu në Austri, po menjen gjithmonë e kemë posë më këthujnë një ditë edhe fmi tonë më këthujnë, ju kryu kushte që më këthujnë vendin tonë, nësë me metë vendet tjera të Evropës. Edhe pse edhe sot kemi edhe bizneset tjera në Austri, po punojmë këtu edhe atje sa mujmë më mëri. A mund është përshall me na të regu një rëfimin tënë kur ke ecë prej Kosovës, prej Pejës, dhe ke shku në Austri para shumë vjetëve, edhe këthimin tënë tash në një biznes jashtë zakonisht madhë që keni bërë? Edhe atëherë kur e kemi lonë Kosovën, dhe më thonë kuptohet që jemi shku prej kushteve fështira që i kemi posë. Kushtet fështira ekonomike, mali për atë dhe gjithmonë o konë i pranishëm, na i bjarë dhe vazhdimisht viteve të fundit kemi investu edhe objekte dhe projekte tjera, por tash ma shpet dhe më thonë e kemi investu me këtë hotelin. Një pjesë e familjes dhe më thonë ju metni mes Austrisë dhe Kosovës, prapë tuk e punu, tuk e utu. A u konë ma fështirë kërje dalja, kërje këty që tash me një dalim të madhë të Kosovës? Kërje mi shku, konë ma fështirë. Se e kemi njësë, dhe më thonë, kërje mi shku për i zeros. Dhe atje u konë fillimi shumë i fështirë. Së do ma letë edhe këtu edhe atje, kur të kërje njëri standart ma të lartë. Kur kemi dalë atë temi dalë për i zorit, ta është imi këpi për qërë, dhe është dalimi shumë i madhë. Ja, dalë normalisht, ta është dalimi shumë i madhë. Që ta është për qërë, në bandonë, atë du mu dalë me për i zorit. Ramon, ke kjo pjesë e funit për qërëvit edhe për i zorit, normalisht që në kohën sa keni najtë ju në Austri, keni punu, keni gjallnu me bashk me vlazni, dhe keni kryu një kapital për të këthyër me investu në Kosovë, është kështu? Është vërtet, po. Qëfar realisht keni bërë në Austri? Qëfar biznes keni bërë? Ne kemi konë 3-4 drejtimet biznisit. Kemi qenë me restorante, me diskoteka, me kazino, me aj salona, me imobiljen, me drejtimtari, me makina,
dhe më thonë, disa lojet bizniseve që i kemi bënë, këtu 40 vitet e mrama, kemi pas linijën e autobusave Kosovë, Austri, ku fillon lufta veç në Kosovë, na patën marrë këtë autobusat në Serbi, edhe na morën pas një arsye as pa kur gjo, dhe kur mos nuk na kanë këthy. Mbrapa. Si puna luftës, po? Pa. Vetë, kur u këthyt me investu në Kosovë, dhe me thonë, është një vendim kogja kapital, nëse mu i me qujtë kështu, por më këthy dhe me investu, sepse thash fillim diaspora, vazhdon me investu dhe vazhdon me qenë ajo bushti i ekonomisë tonë. Me thonë, janë me miliarda euro cëllat vinë mrena vitit qoftë në gjepa, qoftë për mes bankave, edhe majnë ekonominë gjallë. Po më këthy mas 40 vjetë me mbahë një vendim me investu në këtë pjesë shumë bukur të Kosovës, po largë prej qytetit, largë prej rrugve, largë prej rrymës, prej gjithave to. A u kone vështirë, më mërë sepse është një vendim i jashtëzakonshëm shumë, kejtë ato kursimet i uja, 40 vjeqarët duhet me i pru me investu në Kosovë. Kjo që diaspora bartë dhe manë familjen Kosovë, është një shaj e mirë, po mu nuk më pëlqen ajo. Ne duhet punojmë, të investojmë në vend tonën, që mos këtë nevojë as diaspora që të ndihmon familjen, po të kryon biznis që familja veta kryoj të ardhët e ty në është një pjesë në qovë se ti vetëm silmosh pret më të prit, realisht trunin një rivë nuk zhvillohet. Kryosh edhe fillon botë popli parazit. Ajo ka ndiku shumë mas lufte të na shqiptartë që ndimat që në bon prej shtetet tjera, pa marë parasysh, i ka kryu një farë parazit. Për në patëm su mas luftës një beshin të ndima, edhe të ajo një kryu një farë varsije për jasaj që dikush në abjene e vedishka. Ajo shumë keq, ti du të mësosh thmin ton edhe poplin ton që mu punu, gjatë punës që e bon, kryuot zhvillimi i trunit njërivt, që është kësa një kryusor, edhe është knasi në ryshe atina që a i fiton e punon, se sa i merë pa bukur gjo. Edhe realisht e kryon si familje, njësa pi familjes, edhe të shteti i bën parazita. E ajo është shumë e keqe. Kjo që vjen e investon, edhe i dytëron që ata mu punu në vend vetën edhe me fitu parën, o është knasia shumë e modhe. Se sa kur pret edhe merë, se na thujmë popullor që qëllë. Qëllë i delë për hune. Si u prite në Kosovë kurerat me investu? Me thonë, jo shumë Kosovar nga diaspora kanë bëj investimet në loja, si kurse familia ju e këtë. Qështë u prite? Në biznes, dushme konë në rizikanti madhë. Nuk ka kur gjolisho, që thujnë. Edhe mikë pritja ose kënina, unë jam në vend temin. Këtu kom linë, babë e babë gjësh të gjësh, njëm shqiptarë, njëm jemi Kosovës, edhe pse jetoj për nevojat, që në kanë shty që në më shku më punu atje, për jo për qefit. Dhe për qefit, për shama, nuk rrinë 24 orë. Jash, po, për arsyat financiare, ekonomike, shtime, ekonomike, më shku aty. Mik pritja është, varë qyshe... Kuptimin institucionale, kam fjallin për krahjen e organeve komunale, qeverisë qëndrore, sepse do duaj, sepse, me thonë kështu haplas, Ramon, gojnë plët populizme kemë. Këtë jo thëmë hajdini me investu, hajdini me bo, hajdini me to. Por... Jo, por që di, këto komuna e pesë, për shemë kryetari i pesë, zëti Muagjeri, pre fillimit në ka pritë, edhe kom pa ajo taj person që aj ka dëshirë të madhe, sidomos këtu për penjë për rrugoven, që me investu, me kryu kushte që marë investitore. Kom pa taj person që aj e ka dëshirën që këtë ben mu zhvillu. Me zhvillu. Prej fillimit kemi pas me pritën e mirë, ato mundësi që ka pas mundësi që ka mujtë për shamon se moralisht që është një kryesor, nuk ka më gunga ona e prat kom respekt shumë rëndësishme. Po shumë rëndësishme e punë. Krajnë me të e institucionet e Kosovës dhe me të kryu mundësi për me investu dhe me kryu venet punës. Sa keni investu këtu, për të pa, për të vazhdu në pjesën e dytë, sa keni investu, sa parë ka kushtu gjithë kjo hotel? Kur vjen të parja, kur s'um që mu folit të parja? Se më duke se njerëzit kur i përdorin, si i shodë do, si i përdorin sa kanë investu, më duke si manë e madhni. Je nuk, manë e madhni me investu gjithë këtë objekt. Nuk, na nuk i me ardhë
për me në malni dhe më tregu sa pare kemi investu, sa pare kemi bo, ajo nuk më intereson e pjesa. Pjesa që më intereson, se na kemi kriju standart në bjesht e rrugovës. Absolutisht. Ai ka qenë cili jon, që të kryojmë standart. Se çdo kush tjetër që të vjen të investoj, që të mos investoj në sene që janë shumë më dopta që këtel, që të investoj në këtë nivel, ose të investoj edhe ma mirë që kjo, se për nëryshe nuk zhvillohet as pjesa e turizmit, as pjesa e rrugovës. Por kini bo hotel me 5 vjet që këtu deri sa u bo kjo hotel ka pos disa vila dvogla, dhe kjo është dhe më thonë për te sandarëve, ditën kërë është hop, kam qenë këtu dhe koni hop, kështu në këtë nalëci i ko. Ai ka qenë cili unë. Më nërtu një objekt ka që i malë, ka që i malë. Ka shumë shtirë, se këtu përshama nuk i pas as uj, as rrym, as rrug, as një garancion. Që, do më thonë, kërë fillimin e temelit u kësane, nuk ishë muj me logë edhe betonit. Beton, fa. Po për apna nuk i minonë. Sa vjetë është bërë disa vjetë? Ajo, luftarak në ka bo jeta si fmi që mi dolë jashtë, edhe luft në ka bo luftarak që mos mu dërzu kështë kafit. Sa ko kini bo me ndërtu? 5 vite. Vitin e 5 të kemi bo hapjën e. Ishtë pandemija, ishtë në disa probleme tjera që nuk mu ishim e rritë atë farë nivellin e ritmin e punës, po realisht ka mu të mu kry për 3 vite. Nuk ka pas nevoj mu bo 5 vite, po ishtë pandemija, ishtë në pjesë tjera që s'kom qef as mi përmen. Jënë senet shkume. Shkume, kërësori arteli u ngrip. Në zëtë më vajtu. Shkume të harrume. Shkume të harrume. Shkume të harrume. Përveç që jak një jafë një pomje tjerë zakonç me shkrejlit, e cila dhe gjakish e lakmi gjithkush, edhe dheni ku jeni, ku keni punu një 40 vjetë atje, në gjithë e dim që i ka kësi valet, bukra, hotelet, mira, po kjo ja kalon edhe atyne. Po ajo që kam senon mas shumë tjë dhe që me vullnet edhe knasi që kim vesu këtë ven, se po vinë shumë e të venëve të Anglisë, të Francë, të Italisë, të Gjermanisë, të Hollandësë, ka shumë grupe e këti që vinë. Edhe në gjdo njeri që vjenë, vjenë me atua, wow. Deri kur vi dikun këtu, nuk do këtë asgjë. Jo. Deri sa vi këtu, jëmë Kosovë. Kura vitëm të hoteli, nuk është Kosovë. Absolutisht. E ajo që ka në interesoneve, se çdo kush që investon këtu bjesht e nëmën a parë parësysh pjesë e Kosovës, që të mos tjetë mu ajo e Kosovë. Po, wow. A i kishë eftu tjertë me orë me investu, Raman? Gjithë. Më thënë, gabimi është më i madhe. Shumë shokë, biznesmena, thullë t'jenë jashtë, gabimi është më i madhe me investu në Kosovë. Gabimi më i madhe që nuk i fale gjeneratave tona, që t'investohet në venet huja, që t'vinë mos t'investojnë në vend vetin. Që t'i lidhin thmin tonë me venin tonë. Mësë arro një sanë. Asë të një shetë në botë, nuk në do njëve shqiptarve që i mburat mirë. Jënë ato probleme strategike që i vinët mbrojnë për ato sanë njëra. Po në qovë se tirë vetë nuk i një manë. Edhe nuk rjojnë kushte. Me mbrojt venin tonë. Haro se historia përsëritet. Po normal. Na e më popët që i harojmë shumë shpejtë. Edhe çdo popull që harron shumë shpejt historia e përsëritet prapë. Normalisht. Pak parë që folim për produktet që i marrin pikë këtyn e kryshive tonë, plazma e këtu. Unë për vetë i kisha hangur bukë kos. Edhe kur nuk e kisha ble një sen pjatë i veni që unë të kënaqna që pe hoca. Po është gabimi më i madh. Që shërë zotë të kemi produkte tona sa të dush. Në zamën sush. Shko mere në Japoni, mere, bleje. Po mos e bleje aty. Njërësyrë se aj, me lek tona, me pare tona, aj furcohet edhe vjen nesër, shka të rëndë ndjek për sëri. Për shërë që kënë ndjenja patriotike, nështë të ka qenë edhe njona prej arsyeve, matë më dhoja që më ju pru bashkë prapë. Jo, sa jo fan vjenë se gjatë bisedës së poshtë ju pemrana juve jo buron ndjenja patriotike dhe dashuria që ju ka prusik me këto parë që keni investuar këtu. Me thonë drejtën, shumë letë kishim mujtë me investu në Austri ose ku do tjetër. Jo, pa problem, edhe kisha pas plot. Edhe plot e kishim pas gjithë, por dashuria për mendin e te i kalon atë. Problemi është, kjo është problemi. Që se na shqiptarë shojmë shumë ngatë, te huna. Që se na nuk menojmë për thmi tonë. Çdo në i thëtë, vëllaj, më smokon thmija, unë s'kisha ponu, veç për të me bo thmive. Thmive për mja u bo, një jetë, të dush, mja furcu shtetin.
A më tash për të më shkak fmive për dalim jashtë. A, këpi dhëmë garancion fmive tonë që... Tjetër që përna dhajmë shumë. Që mas 50 vjetë nuk i ndodhë që fmive familjen tonë me të afaru edhe me të ahup komplet pasunin që e kilumëti. Ajo është sa një kryesorë, të investosh për shtetë tonin. Qërë Izraeli? Me 6-7 milion i ka Izraeli ndër fuqit botnore. Pse s'mund më bu Kosova Shqipnia? Peqam në një arsye. Këtë me punë. A, vishë me punë. Vishë me punë. Unë ju falenderoj për këtë pjesë. Ramon, a kam qef me pa këtë investimin tonë që e kemi bëktu dhe kjo është interes edhe për shikusit. Ne i kemi prezentu në format të njëta bizneset ma të sukseshme në Kosovë dhe dhe të vazhdojmë. Më thonë, jemi një kontraerës duke shku sepse debatet politike të na janë ato ma të shikushme, na përshkojmë kontraerës e kemi bo njët për me shku. Ajo që se më përqen mu. Kontraerës e me shku me po edhe gjërat tjerë zakonë në të mira në Kosovë, sepse su më jemi folë veç se në Kosovë është zi. Kjo është shumë, një investim shumë edhe i barë. Edhe një sa do është, vetë mi thonë apel tonë shqiptarve, si në Amerikë, si çdo kontinent që në shqiptarë, kthenu në vend juvin, investoni, jo me lonë atë venin ku jeton, në Australia, në Amerika, po, këto, por një pjesë atjet, le të vjetë në vend, dhe vetën që të zhvilluat vend jonë, se kur kush ka më në falë kur gjo, vetëm na me punë, e me sanë, e mune me zhvillu sanin tonë. Mos këshyrë një mi vjetë tatimet, e mos mi pagu tatimet, si po një ndëgjaj për firma tjera që ikin, mos mi pagu tatimet, or sani më i marrë që thujnë, po më bashkë marrë. Ti mos mi pagu tatimet në vend tonë. Po nëse ti po lipi shtetit më të një mundi shka bilisht dhe tatime paguj. Normalisht. Në qëkojnë të shohën pjesën tjetër. Ramon, që që thamë në përfundim të pjesës parë, dhe me pa investimin të lënë e keni bo këtë në shkrejt. Më thonë, një objekt shumë i madhë, mi po këtë në shkrejt ka objekte të vogla individuale, po një dishka me pasyje, o problem në rafshat jemi bo. E pak, ajo është e vërtet, se është mundësit e rrugës, dhe më thonë, pej rrugovë, rruga është nivel shumë dëpt, që është shumë problem që botë transportimi i mallit edhe punëtorëve edhe realisht kushton dy herë më shtrenjtë që sa të realisht një hotel këtu ta ndërtosh, mund të ndërtosh tre hotele poshtë bëj për shemb në Rrafsh. Po. Që nuk është e arsyeshme, që 28 kilometra. 28 kilometra për shemb që ti rruga e në rregull nuk duhet kushton të na të far. Edhe sot deri sa erdhëm na ishin duke punuar diçka në rrugë. Edhe tjetra, po, tjetra që mua mbrejnë shumë. Na investojmë për shkak të kushton dy herë më shumë që sa në Rrafsh, realisht na nuk kem prodhim tonin. Po. Çdo sene që e blejmë pej largë më larg. Largë më larg, pe Serbia ose pe vende të tjera. Realisht po çojmë parë kot për një arsye, se s'është një rrugë që është ndërtuar me nivele që më dhon mundësi që mu zhvillu ky vend. Po, se kushdo që vjen, një investitor, kur e shef rrugë për shembull, rrugën kryesore sidomos, e ka shumë problem hi me investu në këtë vend. Po, dhe ai që vjen turist e ka probleme lemo se me punu. Qeveria të bëjë që mësë që të ndërtoj atë rrugë edhe gurë që është sa në mas rëzike që gurë që në për që për rëzikohen gjdo ditë diku i vjen një guri në makinë e mu djali tem i kara në hau dhe më thonë as qintën e sekundit me pajtës edhe pak direkt në kryu edhe ma mjë djalin. Dhe më thonë, nuk kudzojmë na që dikush të vdes, ta që atë të nga t'i përre. Se realisht, ajo ka më ndodhë. Dhe më thonë, ftesa jo të është qeveria bëllu me që të rrugë mu. Qeveria që me marë me e di që mundësit janë fështira, nuk është që nuk e lojnë që s'kanë qefë edhe ata, po du të më bëshë mos se atë rrugë me zgjënu, me garantu që mos më ra gurt për atit, mos më rëziku jeta e turistav. Se çdo turist i ashtë që po vjen, Gjermane, Zvistrane, më thonë, fantazi. Pa është e mundshme që kjo rrugë, pse peleni këtë rrugë? Një. E dyta, bërdogi. Pse nuk kryohen venet pushimore, për shemë pej rrugovi ka për shemë 28 km, 30 km.
A nuk është e mundshme në 2-3 vena që të krijohet një ven ku pushojnë edhe janë kontat e bërlogit. Vënë pa më dhe rrugës të ardhë. Njerëzit në alë rrugës, bërlogin i gjunë që të kuta kryjtë. Qëti po, kur e mundësën të një ven ku ata pushojnë edhe janë kontat e bërlogit, realisht i krijon kulturë se ata me non makinen, mu pushu, me përdorë vecen, edhe me gjithë bërlogin kontat bërlogin. Pse hotelit është me pasyje? Se është me 5 se unë jam me 6. Dhe me thonë, qka ke investu shumë që është më dovë me 5 Dhe me thonë, që kja është... Po, najmë shku në një standart krejt tjetër, që sa, qka, në më thonë, ekipo edhe vetë, si fa nga projekti, nga gjdo sen, imi shku krejt nivel tjetër, që të bim diçka qka nuk kam Kosovë. Që të shkujmë, mësë shkujmë në mënyrët hotelet moderne, po të shkujmë në hotelet klasike. Që një sen që nuk vdes, që mungon në Kosovë, dhe më thonë krejt venet e busë, shko në Maqedoni, në Serbi, në Sloveni, në Kroaci, venet që në Balkanit, gjithkuri kanë ndërtesat klasike, që nuk vdes kur. Që dhe që identifikohen me to? Identifikohen me to. Edhe ajo mungon në Kosovë, edhe ajo më ka shtymu që të bëjmë diçka që ka i mungon në Kosovë, që të bëjmë një sen që mu krenu ti, si televizion, Popli jonë, e kush do që vjen për diaspore, që ti bjen shokët, miqët, Gjerman, Amerikanë, pa ma prasysh, që të krenohet me vend. Po, me vend. Për shumë... Ajo na ishtën në rininë tonë që mos mi arë pëmare e asë... Me kalëzut që jenë të këtu. Me kalëzut që jenë të këtu. Normalisht. Për shumë, një dhomë sa nata kushtën në këtu? Në varët, janë për shumë pjesa balore, ku është kjo pamja, fillon për 150 euro, janë këto suitat familjare, për me thmija dhe, dhe më thënë, në 250, jënë kjo presidenciale është 500, ma në altë është 450, me balla nina është 400, tani fillojnë, dhe më thënë, pamja mas hotelit, fillojnë krevetat e ndam, që janë, kushtojnë 130 euro, krevetat të pjo, kushtojnë 140 euro. Dhe më pamja ka mali dhe pamja ku është ka balli. Jepë mundësi, dhe më thënë, gjithë njënë që ta këtë, por natë shmim hinë spahaj, dhe më thënë, këtë lojt e saunam. Saunat, finish sauna, bio sauna, kjo me avull, damp sauna i thojnë, me avull, edhe është infrarot që është sa një maj shnush për sinus, për migrene, për pjeste e eshnave, këtu smujt që i kanë, është sa një ma shërus. Realisht në hotele tjera dhe në Austri, 10 minuta kushton 15 euro ishtin pare që me mujt me shfizu. Të na e ki pa pare, e ki me gjakuza, me krevetat, ta të nëzet, i ki dhomat e kryp që në mas interesanti, që e merë jodin direkt, për 30 minuta, 40 minuta, e merë jodin direkt, sa më najtë një mujtë ditë në deti. Ajo që është pjesë e këta që kanë probleme me... Këtë këtu e bojnë të veçantë qëndrimin... Veçantë, me mëngjes, me gjitha është ajqmim. Po, shumë mirë. Më thonë, edhe ma e veçantë është ambienti. Ambienti që s'ka të pagum. S'ka të pagum. Po, dhe më thonë, a dalim vëqë pashtu që me njerë, vëqë deri të kjo pjesa këtu, Ramon për me të regu vlerën e qëndrumit këtu, dhe normalisht kjo që e patëm dhe pjesën e parë të intervises, kjo është gjithë shka, më thëmej. E mira këtu hotelit është kjo nivel këtu ku është të tu se tu ka qenë hotel ekzistus. Po. Në kotë Jugoslavisë. Po. Në kone Rakovicit ka qenë hotel ekzistus. Okay. Ekspertat e Belgjikë, Suedisit, Jugoslavijës, në kajtë Jugoslavijë kanë zgedhë hotel që ndërtu për pushtetartë. Okay. Këtu ka qenë. Në cilin vit ka qenë kjo? 1955. 1955 në ndërtu hoteli këtu? Po, ka qenë këtu dhe na kemi rënuat hotel, kozë Trakovicit që ka qenë, edhe e kemi bo sot këtu të qka është e mira këti vendit. Oshtë rëthumë me komplet rëthëm rëthësh në breja, edhe Joni edhe Adriatiki, rymat, që vinë këto, jënë shumë shëruse për këta që kanë problem me asma, me moshkëni, me imun sistem, me është venit, dhe më thonë, ma shërus që mundet me egzistu në këto venet që ka jena na në Balkan, se venet, për shumë dhe i kanë bjeshken, por nuk i kanë detnat nga të. Normalisht. Edhe rrymat e detnat. Jodi e këto sene që bashkohet me jodin e Hebrejav, nuk i kanë. I për këtë arsye, po është këj venet që nuk pagot dhe nuk mund është me gjithë kërkun tjetër në Evropë. Asë në Alpet Austrisë, deti mungon. Deti mungon, normalisht. Dhe më thonë, kjo breja pisha tjënë, po deti mungon. Kjo pamja kur të gjithëzhjo është më në gjithë, këto është
E kjo s'ka pagu. S'ka pagu. E sidomos, kur ven yt, edhe fullit Shqip ka do që të shkojsh. Ka do që shkojsh. Nuk ka. Nuk dhe këtu është verës mirë, pranverë mirë, vjeshtë mirë, birit mirë, se këtu gjyra këtyne nuk ndërën këtu. 12 muaj edhe zëtë, zëjtë ku ti i nishtu në mëngjes, Shqip. Shqip. Shqip cingrujnë. Shkojnë e shumë pjesën tjetër. Ramon, kjo terasa e hotelit. Po, kjo është bashkja e hotelit, terasa. Ndryshe prej, shure kërë jam su me po në këto nalësi, ka pishat edhe kryet puna. Dhe thonë të është pak më ndryshe. Pak më ndryshe. Jemi mënu me pas edhe standartën e qytetit, për shumë që të ketë lulla, që të gjelbrim, që të ketë gjitha, jo vetë mbrejat. Po. E këto që ta njësh vetën si në qytet, si në bjeshkë. Pa më përqysh që pamja, për shembull e bjerë se e këtu pishat e brejat, po bashkja që tjetë me loj-loj në gjyra, vlula dhe me këtu. Ma shumë, që me mbulen me njerës të, me punëtorëse, jo një problem tjetër i madhë momental në vendin tonë. Nuk është kolaj, qka është problemi që mas janari që pritet që tjetë edhe ma problem në punëtorëve, po... Dhe një hapsirë shumë e madhë. Me ato qka ke mundësi. Kjo është pjesa e tavlinë suedeze, këtu servitet, dhe më thonë, në mëngjesi. Po. I mësafirve që flajnë hotel. Edhe bot... Dhe mësafir për ka bëllë? Raman. Ju sa kim qefna. Se na kim qefë më posë shumë. E konë fullt. Që ajo, e keni ndosht përveç që është bo bukur edhe një pjesë... Po, kjo është pjesa tradicionale. Dukut... Këtu dhe më thonë bon... Që shvidojmë atë këtë në herit. Po. Pitët, flijat, leqenikat, laknort, gjitha llojet e picat. Do thonë nuk i ke ikë menysë tradicionale. Ja, është pjesa tradicionale edhe është pjesa ku hinës internacionale. Okej. Okay. Që ti ketë dyjat. Normalisht se ka mosafirë cëllë dojnë ndryshe ndryshe. Po dhe, do më thonë i plëtsan gjitha... Kërkesat e konsumatorve. Kërkesat e konsumatorve, po. Që kjo është punëtorja me e mira. Më vjetë mirë. E punëtori ki në hotel? Jo në fej 100, ve? 100 punëtor, po normal duhet të ketë edhe ma tepe dhe në 200 punëtor. Dhe 200 punëtor? Po, si jënë përmi 1.000... Ka vend për 200 punëtor në hotel? Jënë përmi 1.200 ulëse. Si të mos pjesa e dimrit edhe pjesa e verës, ku e në pushimet, ku vinë diasporës, dhe më thonë është fluks i madhë, edhe u fështirë me 100 punëtor, me Kjo pjesa e... Po apigjoni që mundurë, në më? Ha? Apigjoni që mundurë. Tu kjo të deqtash i kimi gjithë. Kjo është pjesa e lobit, ku mësafirë që flajnë, pushojnë, rrinë... Po e kanë, nështëta, pak... Po të paraset problem largësia, mas i e largë qytetit... Pak është problem, pak është problem, po... Po e nësane që kur ki vëndnet, gjitha arritën. Po shumë e bukur ki finës. Ajo që thash ma herë që pëse hoteli jëtë është me pasyje. Po, këto është pjese ku dojnë ma relax, ma qëtësi që kanë për shumë qëtërinë ma të qetë, për shumë shoshni ose grupe që jënë vetëm... Ma privatësi. Ma privatësi që kanë me një fjallë, po. Shumë mirë. Shkojmë të shumë një pjesë tjetër të këti investimi, edhe pëse ti nuk përmenë, po multimilion është sigurt, sepse kur pisho këtë senet e vogla, E këtu e pjesa e ogjakut, kaminet që i thune. Jo. Dhe thonë edhe këtë pjesë, i kujdes më dukt, ta mënë si në bjeshkë. Po. Ama pjesa që nuk e bën nryshe pje bjeshkës, se është kjo që i këpëshohëm që tash. Tash është pjesa e spajt. Spajt që ta jepë që jetë dikun shumë larkë. Jo. Kjo është ajo pjesa ku nuk ta pushtimin që e mbijesh. Po, kjo është pjesa e spahit. Kjo është lifti që vjen me bodymantil, do më thonë prej dhome, vjen direkt në spa. Kjo pjesa fitnessit. Këtu është recepcioni spahit. Që përdoret veç për spa? Ku vetë përdoren për spa, do më thonë peshkirat, bodymantilat, gjitha.
këto pjesë. Tani shkojmë te pjesa tjetër. Pjesa e njëna janë zhveshturët. A zhveshturët? Okej. Zhveshturët për më e shkoj për femra. Kjo është pjesa e bazenit, ai bazeni aty është për fëmijë, bazeni i vogël. Okej. Për fëmijë. Pas shkojmë kjo pjesë. Këtu përpara është që kur dalin rrezikën e ku relaksohen. Javën e parë fletor njerëzit po po rrezikën. Po. A shkojmë deri në fund ta pjesën më mirë, Ramon. Po njërë zakonisht bukur. Të në brambi, se të mësë, kur do këtë qeli, kur rësohet, ndryshon komplet pamja e... Komplet pamja. Okay, po. Kjo është pjesa e bazenit për fëmi dëvacër. Në thonë njëni kujdes për se cilin konsumator që vjen këtu. Ajo që e bën edhe pak ndryshet dhe pak ma specifikisht disa prej saunave dhe dhomave të tolë, cilat i keni investu që... Ta shkoj me të regaj ato. Disa prej në hapi kër isha këtu më tha njëm që ka shetit shumë që nuk më pasë kër ma dhomat ma dhe të kripe se kërë që ka po. Ja, shkoj me atë të ashtë edhe pak i të qyrë me atë pjesën. Kjo është pjesa e relaxit, ku shka dëshirë të këtë qëtësi. Po. Lidzën ose që për djone. Kjo është pjesa e... Finish sound. Finish sound, së është kjo? Kjo është bio sauna. Kjo që është me era? Jo, kjo me bio sauna, kjo është me nëzemi, dhe më thonë, sikur sauna, plus është me avull tujt. A, me avull tujt, okej. Kjo është... Që të ku ka bëhavë, steam sauna? Steam sauna, kjo damp sauna, gjermënisht i bjen, edhe shqip sauna me avull. Me avull. Kjo është pjesa e tushave dhe kjo kofa me ujtë ftëft. Po, që dhët me... Kjo është maj, mas për shnet njerit, është infrarot. Qka i një kjo? Do më thonë, kjo pjesën... Kjo pjesë këtu, apëshe? Po. Këtu e qëtë shpinën, edhe këtu infrarot, shkojnë derin kurriz, edhe prej kurrizit e nxerr komplet keshti. Ta që kanë probleme me reum, me migrene, me mushni, me gjithë sen, do më thonë, komplet keshtit prej eshnav e qëtë jashtë. Okay. Kjo është diçka ma e... Ma specifike. Ma specialja për... O fjalla për shnet. Kjo pjesa këtu është ujtë ftoft, që dush detyrisht të mesh, do më thonë, pej sa uns, finish sa uns, jo për këtune tjera. Finish sa uns, dush marrë me hinu ujtë ftoft. Për më posë efektin e vetë. Efektin e vetë. Kjo pjesa gjakuzit. Që tash, qështu është kur vjen mbrëmje? Pa, kur vëndot. Kur është pjesa e bazenit. Këto është gjakuzi. Ja, është zakonisht bukur. Këtu janë krevetat e nxehtë. A, okej. Do më thonë, kjo përdohet mas shumë ti para masajam. Okej. Vjen këtu e bën... qëtësimin, zbutin e muskujve, edhe atë shkon masaj, edhe ka të efektin, dhe më thonë. E vetë. Pa. Më shliru muskujt. Po, që ja. E shumë avë një pjesë tjetër të kësoj pjesët të relaxit, që definitivisht është tjerë zakonisht e mira. Kje kjo rruga? A qëtësia? Këto është këtë dojshë qëtësin, dhe më thonë me posë, të më ledzu, farë libre, me pasë qëtësi, mës me një zhurmen, pjesë caunë, këta që dalin për sauna, do më thonë vinë këtu qëtësorë, nuk kanë të bëj me këtë pjesën e bazenit, ku ka ma... Kësoj qëtësi, si ashtë të edhe jo, kur edhin ku je, ma e bjesh këtë ka. Qa? Këtu tash jemi të dhoma e krypë, se mësajat, kjo është për mushkni, për sinus. Mas interesantë është që e merë judin. E pas kemë mushkry për amal? Po, kjo është kryp të Himalajas. Mushkry special, dhe më thonë që ka jetë mas shumë të në botë. Dhe më thonë 40 minuta rrën këto është sa më nëjtë një mujtë ditë në deti për me marë judin. Këtu në dhomat e masajav. Këtu në të e bojnë atë
vlerësimi final të hotelit që është hotel me pas yje. Domthon ka pa, po çështje që duhet me pas hoteli për me marr me pas yje. Po, çfarë është kursorja gjithka si bashë si brenda si jashtë ekip për handicap. Bën e kujton ekipet se tamam për handicap. Me të mbajtësit, me vëtësit speciale, vetëm për handikipa. Jo, mos më pas mundësit, si dhe... prej hymjes ku t'esh me në hotel. I ki, dhe më thonë, gjitha pjesë i ki mundësin. Këtu janë për këto, për menikur, pedikur, për pjesë masajra, ftyrë, se po. Në pjesën e në është lifti që vjen direkt këtu, edhe janë e këto vëtësit e... Ramon, ne në emisionet që kemi bërë rrëfime të suksesit, rrëfime të jetës njerëzve, kemi shëtit me veturat më të reja të njerëzve cilët i kemi intervistu si ekip, dhe normalisht që ka bërë buja, jo se këtë ta që meren me biznis, kërjojnë të ardhme dhe blinë edhe kjerët mira dhe shpijat mira. Dhe... Unë jëmë kontra. Ti kontra? Unë jëmë kontra. Që sot dojmë me bërë me pajtën. Me pajtën. Me thonë me esë nuk vërit këtë pjesë jashtëzakonisht bukur, me po, se ke pru pajtoni këtu mas pari? Nuk i shkon bjerës, kjerët luksuze edhe motora e ndotja e ajret. Bjerës i shkon kuaj, pajtona... Vëdo kjo për arsyja? Kjo është arsyja, po. A dhe e cë njerëzit këtu kur vinë mësafirët me kësi me pajton? Po. Okej, hajtë të bojmë edhe nani një gjithë shëtike. Ramon, na përbojnë një shëtike kështu me... Rrëth. Po, si në kohën e... Si në kohën e... Mbretëris. Mbretëris, diçka po vdogët, si kërë vreti zoga, diçka. Qështë dhe? Merë me po, bukurit që jo pranë shkrejli, edhe bukurit që janë për rrëth hotelit që keni dërtu. Rrugova. Rrugova. Rrugova me... Rrugova në përgjësi. Shkrejli është një fshat i Rrugovës. Po. Zonë, keni bo, o më kaldon pak për minin tonë, për jetin tonë, të njerëz dhe intereson edhe këtë jetë. Me një, o, sigur qdo, shqiptarë, që mi sen të ri, bërë ri, pa kushte. Ajo, në ka shty që më dollë, të morim rrugën e gjërbetit, për një tarme, për një matë mirë që saj kishim në këtu. Kuaj, ku ishim në të ri, më dhëmë, 67-ën e kanë qaj kushte shumë të tire në kuaj. Ti e pak më e ri edhe ti nuk e kim ri, pak ka të pjesë unë e kom ri. Unë e kom ri bukën këllë muë që se më të rohë kujtë atë e ke kujtë me ta. Vash. Po dhe që, nështë aje i ka bo njerëzit matë purë. Matë purë. Dhe i ka bo matë qëndrushëm, përkënde shumë sfidave cëllë keni mujtë me i pasë gjatë të rutimi. Kjo, është një e mirë, se realisht një në nonë për shumë kim hikë shumë keqë. Po e mirë është ajo që gjdo sene kini arritë vetë. Pa ndime në prindve ose dikuj tjetër për shamot shtetit ose për marë përësysh, je dalë edhe pej, dhe më thonë pej një dinare që i ki pasë në gjepë, dhe sen i ki arrit vetë njëtë dhe ajo të bënë kërnarë që nuk ki një falendru kukuj. Po i falendru është vetë vetës që ti me punë mund është me arritë. Kjo është ka për thëmë, arsyëm se për thëmë këta, që mi ju të regu të rive, që më së presim prej babe, pe ati, jo shteti, shteti s'pën e... Ti dush me dhonë shteti, që shteti me dhonë ty. Nuk ka kur kënë botë, që ti të kërkosh pi shtetit. Më sporit kam... Shteti kërion infrastrukturë, ne kërion pjesë për shumë që i takon shtetit, po ti që ta rritë gjithka njetë, duhesh me forca tuat. Me forca tuat, jo më kajtë. Jo më kajtë, po... Ska pi kajtë, o shtetit një shokë. Në shtaj mësu, nuk e di pse, po kam një pështype që... Shumë anë kohën, nështë edhe pak punoj, nështë edhe rëthonat e kanë bëha shtu, po a duhet mija vetit motivacion që me vazhdu, sepse derisa po ecim saj rrugës, normalisht në kohën kër ju keni migru, ka qeni pa mundshme me paramendu që dhe dhjeni ditë kësisoj. Osh një gabim i madhë, osh një gabim i madhë, që duke me ndu diaspora që pinimon vlavë, motrës, pa më përqysh këta që i kanë pasë në Kosovë, i kanë bo parazita. Po.
mund ka rrasti me shumë njerëz, për shembull, e hadë më punu, ju më më punu, pse? Ju që më punu tani vëllai nuk më çon pore më. Apo kupton? Po. Edhe ajo gradualisht njëri që rrin, ai demoralizohet. Bëhet parazit, demoralizohet, depresion, fillon më pi, fillon këtë që jatë vinë pej mos pune. Tri tonë duhet mos më vajtu, duhet më punu. A ki, ki paramendu, kur ke shku në grubet që vjen një dit, kur Ramonin e vlazinë e vetë ndërta një objekt, ku ka qenë, nështë nuk ka qenë fort i lavdushum, kur ka qenë hotel të në vitin e 1956. 1955 ka qenë hotel në kohë Trankovicit, ka qenë këtu. Trankovicit, kohë Rajgjazonis, shtira për po shtira kanë qenë orë. Me orë tani, me ndërtu, tre vlazër nga pija, me marë pikrish një objekt i cili, si kur plot objekte tjera shtetënore, nuk është se jenë gëzur shqiptarë fërë në ta. Ja, knasja e me maj modha kukon kur i kumë rënu, rënujat e ati hoteli që ka qenë ko të visë në të kohë, të Jugoslavisë. Ajo ka, ne, ka qenë knasja dhe ka qenë ajo shtyje maj modha që mos mi pas mu rënujat që ty. Mu thonë mu që e hoteli dome, se emin dome ka pas, që mi janë rruë dhe mi janë gjitë mi emin shqiptarë. Që ajo ka qenë ajo farë ma forë që më ka që më ka dhonë atë farë, më ka shty që më orë dhe që aty që me njës historin asaj kohë. Që mos përdoret mu hoteli Rankovicit, po përdoret mu... Më dhonë s'ka histori mu të Rankovicit më këtë. Përdoret Vlazi Belushi, jo më thonë Rankovicit, qaj është. E ke fshi me temel. Me temel. Kur vendosit me orë me ndërtu këtë? Po në ndërtojmë që zdisa vite. Po bëm një... Gjerë me bizniset tjera edhe ndërtojmë edhe në peje. Klena, kjo është ka qenë, dhe më thonë, me projekti i mram. Ka qenë si rastësi, së une ju ndonë shumë i ri jashtë dhe unë kom dëgju për Rugovën, po nuk kom ditë qëka është Rugova dhe qëka ka Rugova. Dhe rastësisht në dollim të një mikë që i kemë këto në Rugovë dhe ajo më mahniti mu me këto, së une isham subjeshte e Austrisë. Po. A kuptan? Edhe është një sanë që në bjeshte Austrisë, nuk e kjenë djene që i në bjeshkë, që në rrugë qaq, zë sanë është si ku qytetë, qytet. Nuk e kjenë djene e bjeshkë. Tu është ma tajpa të farë, i thoi në gjërmërisht vilë. Po. Shqipë që i thoi në vilë. Në thonë, plasin. Jo, ven i egen. Ven i egen. Po, e gërsin. Dhe, po, e gërsin, dhe ajo tajpa pasha të farë, a knasin që je, dhe më thonë në bjeshkë, se bjeshkë ka bjen për shamull, ka është tazë, ka është vildë, është Dani Ege. Nuk ka ajo të atë kërësi që jenë bjeshkë, ma shumë këtu se sa jenë bjeshkë të Austrisë. Po dhe tani vendoset me ndërtu një diçka që kur vjen rrugës për këtu, dhe sa e afrohësh hotelit nuk shekur gjithë. Kur vjen ja. Dhe dele e pomi hotelit të japën pështite që nuk je dole me një vend tjetër. Nuk je mo... Po këta ma thonë, këta mosafirë që vinë për Zvisër, Gjermënije, Italije, për France, që vinë ku shumë kuvet mrama që po vinë për Suqel hoteli, edhe ta ma thonë atë farë, deri aty të këthej sa ku nuk shqit hoteli, hoteli, dhe më thonë, e di që jem Kosovë. Po. Si të hitë e pomi hotelit, me apë në gjenit që nuk jem u Kosovë. Po shket tjetër shtetë. Ajo është që mu mënu, që gjithë mu mënu të bo kësi farë loja, din. Që me e pat pa përshtypen që Kosovë është pleqët, është keqë, është marrujnë sane bujtina, sane po me e për një standart tjetër. Qërë? A ke vënu, besën që ke vënu një standart tjetër në nërtimit? Në shpa tjetër. Në këtë pjesë, jo vetëm këtë pjesë, në gjithë Kosovën, sepse kur të shenë një objekt bukur, në një vend si kë, i arzakonqëm në gjithë pikë të mundshme, në ashtu me thonë kështu, ta më në shqip që dojmë, i vjen marrë me ndërtu një objekt këtër në ryshe. Jo, kur do që me ndonë, ndërtoj një hotel për shumë tjetër. Ai pa tjetër standartin që jep ky hotel, nuk mundet me marru ma dopë, se nuk ka sukses. Nuk ka sukses. Ai pa tjetër du të me bukë ti nivellit ose madhë mirë si, si kur na, për më po sukses. Ajo është ajo pa pojenta. Ajo pojenta ka qenë që na, ti venit, ka sh, që ka ditë zoti me falë, me kryu një standart. Kur dhe që ja kona, se si ja kona. Interes që jemë është që me kryu kështë standart, që veni jemë esë për para, që vjen të shpi për shemë, që ta marrë është ma mirë që unë kom qëtë, ma rruti, po jo ma dopë që unë. Se ma dopë që unë nuk vejtë, se të vejtë. Ajo është pojenta. Dhe qa,
kur jemi këto të investimet, a keni me kërkes për institucionet e vendit, promovimin e investimeve, promovimin e turizmin Kosovë, cili nuk është se promovohet. Këtu vetë, njëra vetanakës gjithë i bojnë promovimit e veta. Po, jo se ka një farë organizimit mirë, për shambull, që shtetit organizojnë me TBE, biznismen nga jashtë, tek prona juja, apo diku tjetër, por të pa bukurit e Kosovë. Që se maron për shumë një ndërtesë, ose një shpi, nuk është domosdoshme që shteti me ta kriju infrastrukturën të sane që marrën diçka po zhvillimi turizmit pa ndihmën e shtetit po është e pamundshme që çdo që ta kthesh mundohesh marrë ti një san më të bukur këtë vjen prap shteti kur nuk i bën punën e vet për shembull rrugët kanalizimet rrymat që tjetë që të krijoj stazhe për shkak të të mundën të mësuar të me ecë për shkak të ku lëvizin makinat po ku nuk ka rrezik. Normal. Ato sa ne do të i bëj shteti. Edhe pa ndihmën e shtetit për shkak të sado që na mundon për shkak të vim edhe ndërtohem me bojm, është e pamundshme po fjala për zhvillim turizmit. Turizmi, të çart. Që të lejon lehet për shkak të hapen vende të caktuara për shkak të skim. Po çka është më mirë se un mendoj me bo që tjetë skimi për dinimen, po tjetë pranverë dhe verë, që të bunë shqititit për shamon në apsina nalë për shamon kujen skimet, që të dalit shqitisin, do më thonë që të ketë 12 mujë atrakcion, jo vetëm pjesën e dimit, po. Që të kryohën e shtalat e kuajve, që tjenë kuajt për kalerim, që tjetë pajtonat, që mos shkoj me motora. Po jo kërë, që të dashtë me dojnë? Jo me kërë me motora. Nuk pashtë ti? Jo, nuk jene Dubaj. Në Dubaj e në Bena Nina reklamojnë kërët që i përkasin se shkoj përshamë Las Vegas. Las Vegas, luat kumora, kazino, sa në tjera që mështi përmeni, edhe kërkuhet luksi, Ferrari, Lamborghini, sa në. Po te bjeshka nuk e lypë Ferrarat, as Lamborghinat, as motorat, as atë sa në. Lypën biciklat, të të skomë, kalerim me kuaj, edhe me pajtona. Me pajtona. E është kultura e që e patinani. Po e pashën e tash në fillim kur nisëm të shëtitje, në gjitha emisionet e kemi bo me veturat, jo për dasht me kriju një ndaj mes klasave, po për të po që ata cilë punojnë dhe angazhohen, edhe mund të kenë shlit mira, veturat mira, edhe është një motivacion për të rritë dhe për ata që dojnë më marë biznesë. Po në qytet. Në qytet. Qytet me makina luksit, për jo në bjeshtë. Jo në bjeshtë të s'ka. Nuk i lyp gozna. Do. Do tjetë natyra e paprekshme. Do më thonë, të mos ketë gozna, që të ketë... A ka gjohë më knatësi kur kalderojsh me kuaj edhe me pajton? Në bjeshtë. Luksin e ki në qytet tonë me kerët luksit, po jo që të bëhet në bjeshtë. Nuk u zënë, normal dush me rujtë pasërtin e ojrit. Po. Në Austri, në Zvisra, në nuk lejon në të pjesë më shku me kote e në dytë ojrit. Dhe, dërisa ju si familje po mereni me biznes që sa vjetë, a dhe më thonë këtë ajo qëllimi edhe i emisionit, është që njerëzit t'i motivojmë, tritë, sidomos t'i motivojmë për mu marrë me biznes. Dhe është e vërtet. Qa kishe me ju thonë ti njerëzve cilë, trive cilë dojnë më marrë me, më nisë më marrë me biznes. Dhe thonë, sa është e vështirë, ose a është e vështirë me këthyjnë në pozitivitet gjithë këtë qështje, a është e vështirë me bo biznes Kosovë? Nuk është, e qërë. Një njeri që do më punu, ku do që ta dëgosh, a e fiton letin. Sa? A e që do më punu, ku do që ta qësh, prapi umë gjitha dhe që i ka, dhe që e lem prindi. Dhe normalisht. Edhe ma kesh vilimi e lem prindi. Po, edhe ma kesh që e lem prindi. Qka është poenta, e sa një mas interesantit për trive më të regu. Gjdo sanë që fitohet kolaj. Ku më të kolaj? Që se fiton milionin, mena një mujë ditë ose mena një viti, nuk ja dekumentën dhe kime hu prap. Gjdo sanë që fitohet, du të fitohet me shumë mund. Atëherë, ka kymet a i sanë që ki fitohet. Ti e dim për shamon një, në kemi qenë tri për shamon, një femë që kulaj,
E ki po për veti? E ki po për veti, s'ka pos rëndësi. S'ka pos rëndësi, ka i. Ku ki hek shumë, i ki prish këpus të opon nga tungo mësena, e ta ka pos rëndësi. A kupton si nuk ka. Dhe me thonë, një është një që mundësit mirë të bomit biznes edhe në Kosovë. Sepse, ajo ftesa që bënëm në fillim të emisionit me vëllezërit i tuaj, që mund vim diaspora si dhe mos të investojnë, me thonë është në rëndësit veçanta. Unë që 40 vite merë me biznes, po kërkun, do më thonë, gjdo sajnë e ko përmu, gjdo kënë vime. Po kërkun nuk mund shmë bo ma mirë si në bëndonë. Se, jyti të rëzën, ka të këthej një vjetë gjënatë që në prapë. Prapë duërën, më si policia, si politika, si, pa marë pas qysh kush. Prapë si vrepë, një vjetë gjëna, do më thonë, më të shkatru. Kur jenë vene tjera, për shamon, kur të rëzën, ka këthej, thët, qyqy të këmë gjallë. Te jabë një shkel. Jabë edhe një. Përsa është vene jëtë, është vene jëtë. Popë dhe jëtë, është popë dhe jëtë. Përsa kanë thonë, guri përshon vetëm vende vetë, nuk përshon kërkun tjetër. Dhe knatësia, po këta të rritë nuk e kuptojnë, që janë e kanë atë uporin, entuziasmin, adrenalina e modhe, kanë qërë më po qytetet më dhoj, apo vjen koha, kur ata ngjin me të punë dhe ja lypë që mu këthin band vete. Normal. Një pyetje në ashtë të fundit, pse duhet një ri, një i më shumë, një familje me ardhë në këtë pjesë? Jënësanet pa numër ta. Se për shamon knatësia që o shumë interesant. Syn e lypë gjelbrimin. Sistemi nërvor e lypë gjelbrimin. Qëtësimi i sistemit nërvor dhe më thonë këta për shamon ku binë depresion. I vetëmi shërim është që mund shme shru vetë vetën kur ti shkarë në venet gjelbrimit. Ajo ndikon shumë shpirt njerit, një. O është oksigeni, o është ta shumë njerës për shamon shkojnë në oksigenë terapi. Në shkup, që kemi që shkojnë. Pagujnë lek, pare, për më shkun në oksigenë terapi një farë tunela të shimë. Artificial, po. Këtu e ki natural. Nuk ka gjohë ma mirë për fëmi, së të mos minë mas lindjes, gjdo verë me që një mujtë, dy mujtë detë mi pasë në bjeshë. Ku raj, fëmi mu nuk smuhet. E kja gjatësin shumë ma shumë që sa një njeri kur si fëmija është në qytetë. Plët gazna, plët timna, plët të të njëna. Për shamëll është, Austriak për shamëll, mas punën në premëtën. Në kia, autostradat, full që shkojnë për bjeshkë. Nuk ka Austriak që rrinë në qytetë. Asë të njëhetë. Vete maj se s'ka kushte fare. Vete na që jemi Auslandera që në thojë, na rrinë për shumë qytetë, pa Austriak, fëmini marim familjen premë të shtumë dhe dile në bjeshkë. Okej. Okay. Ramonën e të falendoj shumë. Pandes bi juve. Kemi bo një rëfim të pandes jetës dhe suksesit të juveç tuajnë, pa dhe të vlëzërve tuaj, me cilë të ishim bashkë në fillim të emisionit. Po normalisht i kanë obligime të veta. Ju vjen pak mërzime dorë para kamera, si ju do këtë që më shku tretë, që po fryje me, po këne këto, na e kemë mërzia të fa punë, dhe nuk kemë qefë me jo mu reklamu. Me gjithat ju e keni kriju një pasuni për 40 sa vjetë, nuk o që pa, pasysh, e keni marë për i djetë qysh. Na jemi që 40-50 vjetë që punojmë 20 vetë familjes gjithë, po për 10 firma që punojnë, kemi e këshu për marë dhe këtu, po prapë, se prapë tu e marë për arsyrë se në Kosovë ka njerës që jënë dvorë, në kush ka bukë më hungër dhe na më dalë, më reklamu me makina, me villa, se pa të rast, villën, se tash nuk du me reklamu villën. Ramoni s'dashtë në shku të villa, se ka... E se vetë i pari pe jonë që nuk pa me reklamu. I pari pe jonë që më lafduje. E ka një super, super villë në hyrje të tejes, po dashtë me prezentu bukurit e bjeshve të rëgovës, edhe në këto bukuri së ndërtu një bukuri e rallë. Kjo është të gjorë, reklamujmë katë që e kemi bo për këtë vend. Jo, që të kujonë marë, më reklasua dhe më knaqë. Po ta është përsanet private, përshanë villat, të luksit, të përsanet, mu për vetën nuk kem nërej me reklamu. Jo me reklamu, po me tregumi diçka që mund bëhet jashtëzakonisht një punë madhe, e mirë, me cilin është e mirë për gjithë komunitetin që luksit. Jo vetëm jetojnë në Kosovë, po dhe në Shqipëri, dhe në Perëndim, dhe gjitha të une poshtë të qëndruam tu, mosafirë të ndryshëm që nuk ishin të Kosovës, po që i këshin ardhë me pa një vendin që i keni ndërtua ju. Shumë po vinë edhe gjithë që po vinë arro mo që shkoj dikun tjetër për postun, përshim. Se dhe kushtet, qmimet,
gjithasane, për shembull që vende të tjera, për shembull që patëm bëfë më parë, për shembull Austria, këtu i kanë për shembull i kanë malin, pishat, gjelbrimin këtë i kanë, po detna nuk kanë ofër. Edhe rrymat e detit, jodit, të pësane nuk i kanë. Edhe kjo ka një përparësi bjeshka jonë, që i ka jonë në Adriatikin, që vinë rrymat, që lidhen edhe me pishat edhe me brejat e këtu, që të apë një mundësi shumë ashëruse që sa bjesht tjera që nuk kanë apërësi rrymat detare. Aja që është. Unë e falenderoj shumë edhe njerë për me pritjen. Pandit. Dhe për gjitha ta, ne kemi, jemi mundu për në aksoj minutajë me të regu një histori të suksesit, në rëfim të suksesit familjes Belushi. Dhe njerë i falenderoj për mikpritjen. Dhe shimi bashkë edhe në mundësi tjera, nështë da sa në herë në shkojmë dhe dhejtë e vila, se në fatë bo marak për hera tjetër. Pandit për juve, respekt që këmi gjithë ko, e që mundu nëse kjo është për të marë shemon, për shumë personi si ju, televizioni ju, që mundoni, pa mërë përsysh na që vinë nga diaspora dhe investojmë këto dhe mundohem që të imojmë venit e fëmive tonë, që ju i bashkohni, që minimu, që këta njerë që vinë, biznisi to që mi dhonë përkraje në reklamim, edhe që të regojmë njerëzve tjerë, shqiptarve kudre që në botë, se si venin tonë nuk ka kërkun. Kush ka mundësi, hadi investoni në vend tjubin. E dyta, ku na investojmë vend, qeveria e ndron komplet. Ka arsye pse mi investu në rrugë, se edhe rruga nuk ndërtohet për bujtina. Për bujtina, ja. Se nuk ka qka merë tarë në pjesene, nuk pagun të atime, nuk pagun këto. Tash, ky hotel, edhe dikush tjetër me investon, pa tjetër jep shtyrje edhe qeverisë që të bon punën e vetë, që ti bon rrugë, që ti bon rrymen, gjdo sen dhe më thonë ecë bjen një, ja shehori një nahi këtë që përpara. Dhe ke bobë, jam mirë me ti po shpytit, vjen një mikë i mirë, ta këthe komën për një më të mëtë, vjen një kisë, ta këthen për të prapsh. Na të isholla, na isholla kemë komën e hajtë. Na komën e hajtë kemi bobë. E falenderit për ju, e respekt. Falenderit. Shikues të nderuar të televizionit të shtatë dhe të emisionit Euro në shtatë, ne e pamë se biznesmen të ndryshëm mund vinë nga diaspora, të investojnë. Dhe kjo është një shembull i mirë se si vëllezërit Belushi kanë vepruar, kanë investuar edhe poshtë në qytetin e Pezë. Dhe kjo investimi që kanë bërë këtu është një shembull që duhet ndjekur, një shembull që diaspora, vetëm përveç asaj që investojnë pa të nshmëritë të tyre personale, mund edhe të bëhen bashkë edhe të investojnë në objekte më të mëdha të cilën do të jenë në të mirë të komunitetit, jo vetëm në të mirë të tyre personalisht. Pa diasporën, Kosova gjithë e dim se do të kishte kriza ekonomike, nuk do të mund t'ja dilte asnjëherë, sepse janë me miliarda euro të cilat vinë mbrana vitit në Kosovë nga diaspora, qoftë me investime direkte, qoftë edhe shpenzimet të cilat ata bëjnë. Por edhe mund të bëhen bashkë dhe të investojnë dhe të bëjnë një mrekulli sikur kjo që pam gjatë gjithë këtij emisioni. Domethënë mesazhi i gjithë këtij emisioni dhe emisioneve të cilat në vazhdimsi do të bëjmë në Kosovë dhe jashtë për rrëfimet e jetës, rrëfimet e suksesit, kanë vetëm një qëllim, që të motivojmë edhe biznesmenet brenda, edhe të rinë që të merren me biznes, po dhe diasporën që të vijë dhe të investojnë në Kosovë, sepse Kosova është vend ynë, vendi i cili duhet ndërtohet nga vetë ne. Do mos presim se çfarë do të bëjë qeveria për ne, po do të bëjmë ne për vendin tonë dhe të investojmë aq sa mundemi që të krijojmë edhe vende të pune, edhe ambiente të bukura si kjo. Deri në emision arshëm, mirëmbëçi.